Ish krye negociatorja e Prishtinës në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Edita Tahiri, beson se Amerikanët nuk do të lejojnë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti të fshehë përmbajtjen e dialogut me Serbinë, siç ka bërë deri më tani. Sipas saj, bashkimi i komunave serbe do të jetë temë qendrore në të ardhmen. Nga diskursi luftës, marveshjet panjoje, pranimi asociacionit, autonomia për pakicën serbe, tensionet në veri dhe tani zbatimi asociacionit do të jenë tema qëndrore në dialogu në vazhdim. Amerikanët nuk do të lejojnë Kurtin të afshe për mbajtjen e bisedës, si që ka bët deri më tani, ka shkruar Tahiri në Facebook. Marveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të jetë e zbatueshme vetëm nëse palët arrin një marveshje në mënyrë të pavarur, pas zgjidhje të gatshme të imponuara nga jashtë. Kështu ka thënë Ministria e Punëve të Jashtme e Federatës Ruse. Këto komente janë bërë përmes një postimi në rrjetin social X. Në një kohë kur vendet perëndimore kanë shtuar përpjekjet e tyre diplomatike për të gjetur një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre, situata në Kosovë duhet të zgjidhet në bazë të rezolutës 1244 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ne e kundërshtojmë idenë e ndryshimit të mandatit të misionit të OKB-s në rajon dhe mbrojmë ruajtjen e natyrës së rregullt të mbledhjeve të Këshillit Sigurimit të OKB-s për çështjen e Kosovës, thuhet në reagimin e Ministrisë së Jashtme të Rusisë. Si pas Janus Bugaj, si njohës i shkëllqyri Balkanin, zbulimet e fundit tregojnë se agjensit qeveritare serbe po rekrutojnë luftotarë që dhe luftojnë kra Rusis kundër Ukrajinës. Si pas burimeve të inteligencës franceze, fillimisht është rekrutuar një grup prej 500 mercenarë serb. Një njësi serbe po kryojt si pjesë divizionit të 106 të gardës aerore të Rusis. Ndërsa luftotarë të huaj nga shumë vende luftojnë për të mbrojtur Ukrainën nga imperializmi rus, përveç çeçenëve të Kadirovit, Serbia do të jetë vetme që do të ketë njësi ushtarake kombëtare në Ukrainën e pushtuar që do të luftojë pro-imperializmit rus. Bugajski thotë se zyrtarët amerikanë me naivitet vazhdojnë të marrin me të mirë administratën e Vučić, e cila pretendon se shteti i pavarur i Kosovës është territori i vet perandorak, ashtu si Rusia pretendon se Ukraina është trashëgimia e saj historike dhe kulturore. Një qasje tillë drishkurtur nga amerikanët nuk e largon Serbin nga Rusia, por thjesht inkurajon Beogradin që të kërcënojë fqinjët e saj. Dje ministri i brendshëm i Kosovës, Gjelal Zveçla, ka bërë të ditur se policia ka zbuluar një sasi të madhe të armatimit në një shtëpi në Zveçan, e përdorur për grumbullimin dhe shpërndarjen e armatimit për grupet kriminale serbe, dhe se ai personalisht është kërcënuar me vdekje nga një organizatë serbe e quajtur Severna Brigada. Profesori Muhamet Kelmendi në një prononcim ka thënë se këto banda komandën e kanë rashkë, dhe veprojnë në për kisha e manastire serbe, ndërsa organizimin komandimin teren e kanë nga Ministri i Mbrojtjes i Serbisë nën kontrolin e Aleksandr Vučić. Si pas ti, kjo organizat kriminale, me forca qetnike dhe nacionale raciste e terroriste serbe, është përgatitur për aksione terroriste kryesisht në 4 komunat e veriut Kosovës. Ata presin vetëm momentin e përshtatshëm për të vepruar, deklaroi Muhamet Kelmendi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandr Vučić pritet të takohen me 14 shtator në Bruksel. E konfirmuar kjo nga kreu diplomacisë europiane Josep Borrell dhe i dërguar i tij për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. E këtë radh duket se ka shpresa për kthesë nga ana të dy liderëve, që kanë vazhduar të qëndrojnë me kokëforsi pozicioneve të tyre. Për këtë takim, analisti Dora Jetimeri ka zbuluar prapaskena të bujshme, si pas ti Kurti do të përpiqet të paraqes në Bruxelles idenë se një marveshje gjithë përfshirëse, me qendrënjohje reciproke do të duhet të arrijet gjatë vitit të ardhshëm,
dhe se mbajtja e zgjedhjeve në veri do të përsaktojë dinamikën e dialogut. Kujtojmë se Misra Ilaçe që kujdeset takojnë në veçantim me Kurtin e Vučić javën që shkoi dhe të rikujtonte se të gjitha marrëveshjet e dialogut janë të vlefshme, duhen zbatuar plotësisht dhe pas varritjes të mëtejshme. Por analisti gjykon se nuk pritet që takimi kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić të prodhojë diçka konkrete për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit. Palët do të vazhdojnë të mbajnë qëndrimet paraprake sot të ketë lëvizje përpara. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas aksionit të policisë së Kosovës në Zveçan, ku kanë mbastisur një depo armësh, teksa të pranishëm gjatë aksionit kanë qenë dhe pjesëtarë të KFOR-it. Kurti ka thënë se armët kanë pasur destinacion të shpërndarshin të bandat e dhunshme në atë pjesë të Kosovës. Deklarata kryeministrit është dhënë përmes Twitterit, platformë që ka politikanët më shumë përdoret për komunikim në bashkësinë ndërkombëtare. U konfiskuan armët të tipit ushtarak si pushkë automatik, granata dore dhe eksploziv, ka shkruar Kurti. Muajve të fundit në veri ka pasur tensione, po që sipas bashkësisë ndërkombëtare akoma nuk ka deskalim të plotë të gjendjes, kurse qeveria e Kosovës thot se në atë pjesë të vendit po shtrihet rendi dhe ligji. Teksa ulja në të njëjtën tryezë të Berishës, gazmen Bardhi dhe aladhëve të opozitës një ditë më parë u duk qartazi një goditje ndaj kampit të Lulzim Bashës dhe një tendencë drejt ribashkimit, ky i fundit ka njoftuar se do të mbajnë mbledhjen e Këshillit Kombëtar të dalë nga kuvendi 2 shtatorit. Mbledhja do të mbahet më 9 shtator, pikërisht në të njëjtën sallë ku zhvillua takimi i gazmen Bardhit me Sali Berishën në Hotel Tirana dhe ku u bashkuan 43 deputet për të unifikuar, siç u deklarua, qëndrimet e tyre në parlament kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Pika vetme e rendit të ditës është zgjedhja e strukturës së re drejtuese të Partisë Demokratike. Kjo mbledhje pritet të përcaktojë edhe një zëvendësues për postin e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, i cili aktualisht mbahet nga Gazmend Bardhi, por ai pritet të shkarkohet pas veprimeve të fundit me të cilat i ka dalë kundër Lulzim Bashës dhe që një ditë më parë ul në një tavolinë me Berishën dhe deputetët mbështetës të tij. Frederik Abrahams nga organizata ndërkombëtare Human Rights Watch, në cilësitë dëshmitarit 22 në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag, ka thënë se ka pasur frikë të flitet për krimet e pretenduara të bëra nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Ai tha se raportet për këtë i kanë bërë më shumë me kolegët e tij, por se ato kishin thënë se si janë përballur me njerëz që kanë shprehur frikë për të dhënë përgjigje.
Ai më te i tha se fitoj këtë përshtypje në base qindra intervistave të bëra, por se nuk preshte mundësin se kishte njërës që nuk doni të vlisin për këtë, sepse në mendin e tyre, kauza ishte më e madhe. Po ashtu Abrahams ka thënë se ka dhënë dëshmirë disa çështje gjyqësore, si dhe punën e tyre ka paraqitur dhe para Kongresit Amerikan. Konfindustria ka reaguar lidhur me kabinetin e ri të qeverisë së Rama, ndonse në qeveri u sollën dhe emra të ri. Konfindustria thotë se ndryshimet nuk i përgjigjen pritshmërive të biznesit dhe zhvillimit të ekonomisë kombëtare. Sipas Konfindustrisë nuk duhet thjesht të kishte zëvendësim të emrave, por duhet të ketë rindërtim të portofoleve ministror dhe strukturës së qeverisjes në përgjithësi. Konfindustria propozoi krijimin e Ministrisë së Ekonomisë, Tregtisë dhe Pronës Publike, të ndarë nga Ministria e Financave. Po ashtu propozohet dhe krijimi i Ministrisë së Energjisë dhe Burimeve Natyrore, Ministrisë së Turizmit dhe Administratës së Pasurive Arkeologjike, Kulturore dhe Historike. Ndërkohë, sipas Konfindustrisë, Ministria e Mjedisit duhet të organizohet si ministri tërësisht e veçantë. Një ngjarje tragjike ndodhi mbrëmjen e së martës në portin e Pireut në Greqi. Sipas rojes bregdetare greke, një 36 vjeçar u shtyi dhunshëm nga nënstormi dhe një marinari anijes, Blue Horizon, që kryente linjën Pirehania. Pak sekonda më vonë udhëtari që mbërriti me vonesë ra në det dhe u mbyt. Menjëherë në vend ngjarje mbërriten ekipet e shpëtimit, por fatkeqësisht nuk u bë i mundur shpëtimi i tij. Fillimisht stafi anijes shoh ngjarjen, por çdo gjë u zbulua nga publikimi i një videoje të siguruar për një biznesi aty pranë ku duket qartë ngjarja. Roja bregdetare ndaloi nisjen e anijes dhe menjëherë arrestoi kapitenin dhe të gjithë stafin e anijes, e cila ndodhi të ankoruar në portin e Pireut. Kompania anijes njoftoi se do ndërroi stafin dhe ania do të niset sapo të përfundojë. Deponimet e pasagjerëve që u bën dëshmitar të vrasjes së 36 vjeçarit, emri të cilit nuk bëhet publik për momentin. Një punëtor bujqësor u vrarë dhe infrastruktura e grurit të dëmtua pasi dronet rusë ulmuan një port të lumit Danub. Shefi i administratës ushtarake të rajonit Odesa tha se disa vendbanime u goditën në sulmin në rrethin Izmail. Rusia ka vënë në shënjestër vazhdimisht infrastrukturën e transportit Ukrainas, që kur tërhiq nga marrveshja drithërave të detit të Zi në Korrik. Rënja marrveshjes nxiti çmimet globale të ushqimeve dhe nxiti frikën se vendet më të varfëra të botës do të luftonin për të ushqyer popullsinë e tyre. Presidenti rus Vladimir Putin u takua me lidhin e Turqisë Erdogan të hënë në mes të përpjekjeve për të rikthyer Moskën në marrëveshje kritike, por asnjë përparim i madh nuk erdhi nga takimi.
Një takim i nivelit të lartë politik mes Kosovës dhe Serbisë pritet të mbahet me 14 të këtij muaji. Deputetët e televizisë vetëvendosje thonë se në këtë takim do të diskutohet çështja destruktive e Serbisë krahasi dialogu derisa presi nga ndërmjetësuesit që palë serbe të tërhiqet vëmendja për mosbatim të marrëveshjes mëhershme të Brukselit dhe asaj të orit. Është e qartë se marrëveshja e Brukselit në mes kryeministrit të Kosovës dhe palë serbe dhe marrëveshja e orit janë shkelur vazhdimisht nga pala serbe. Prandaj ne presim që kjo çështje të diskutohet. Ne duhet të kemi zbatim të marrëveshjeve sepse në fund të fundit, pse bëjmë marrëveshje që të zbatohet vetëm njëra palë? Prandaj ne presim që të ndërmjetësuesit të jenë më të balancuar në këtë aspekt dhe të kërkojnë edhe për palës e cila nuk po i zbaton marrëveshjet, të zbatojnë ato dhe të ecim me tutje. Ne si shtet jemi të interesuar që me fëmijën tonë verior të mbyllim menjëherë mirë çështjet, por natyrisht interesat e detyra kryeministrit të qeverisë, por edhe jona si deputet është të mbrojmë kushtetueshmërinë, integritetin territorial, suverenitetin e Kosovës. Dhe ato janë qëndrime që nuk negociohen, tha Agon Batusha, deputeti nga Lëvizja Vetëvendosje.
Kryeparlamentari Gleo Konjusa ka komentuar deklaratën e presidentit Francës Emmanuel Macron, i cili ka thënë se më datë 28 gusht të vendi i tij do të rishikojë zotimet që ka bërë për çështjen ekonomike dhe politika të vizave për Kosovën dhe Serbinë, nëse ato nuk sillen në përgjegjësi. Konjusa ka thënë se kjo do të ishte padrejtësi, derisa ka thënë se uron që ky të mos jetë veprim që do të konkretizohet. Është goxha padrejtësi, uroj që të mos jetë veprim që do të konkretizohet. Në anën tjetër, të bashkësia ndërkombëtare duhet ta kuptojë që qeveria e Kosovës është e përkushtuar për deeskalim të situatës, ka thënë Konjusa. Ai ka përmendur edhe përgjigjen e presidentit Vjosa Osmani ndaj deklaratës së Macron. Rusia që ka dashur të përcu presidentja, është e dëmton dialogun, madje edhe e bllokon atë, ka deklaruar Konjusa. Policia e Kosovës gjatë ditës së dhjeshme ka kryer bastisje në një shtëpi në komunën e Zveçanit, ku ka gjetur dhe sekuestruar një sasi të madhe të armëve, fishek granatadore dhe eksploziv. Lidhur me rastin janë identifikuar dy persona të dyshuar, mirëpo të njëjtit ende nuk janë kapur nga organet e rendit. Media mëson ekskluzivisht se të dyshuarat janë dy shtetarë të nacionalitetit serb. Në një konferencë për media, drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elçani, ka thënë se policia ka arritur të gjejë 4 pushka automatike, karikator eksploziv, granatadore, municion dhe gjëra të tjera. Për moment nuk mund të them shumë sepse është duke zhvilluar një hetim nga drejtoria për krimet e rënda, por duke marrë parasysh numrin, sasin dhe llojin e armëve, ka mundësi që ky vend të jetë dhe depo, tha ai. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, ka vlerësuar se paralajmërimi i presidentit francez Emmanuel Macron për rishikimin e vendimit për liberalizimin e vizave paraqet kërcënim serioz për Kosovën, duke shtuar se presidenta Vjosa Osmani do të duhej të ishte më e kujdesshme në deklaratat e saj, teksa ishte shprehur se pezullimi i vizave do të vrasë dialogun me Serbisë dhe Kosovës. Kushtet për të arritur liberalizimin e vizave janë përmbushur para ardhjes së kësaj qeverie, ashtu si dhe marrëveshjet. Unë po ju lutem të gjithëve që çështjen e liberalizimit të vizave të mos e përfshin në pagun e dënimeve. Qytetarët e Kosovës kanë ndëruar shumë. Megjithatë, kërcënimi është serioz, sepse nuk besoj se presidenti Macron flet vetëm në emër të tij, pasi është një nga liderët kryesorë të Bashkimit Evropian, tha Radinaj. Ai po ashtu paralajmëroi se nëse liberalizimi i vizave do të pezullohej, do të ishte për një periudhë të pasaktuar dhe ka vlerësuar se Kosova mund të bëhet antare NATO-s për 2 vjet, nëse merr hapat e duhur. Gjithashtu Radinaj theksoi se vetvendosje përdor të njëjtën luftë hibride si Rusia dhe Serbia, dhe sa ajo u përpoj që me politikën e saj ta mbrojë Kosovën nga Amerika, BE-ja dhe UÇK-ja. Ai shprehu besimin se së shpejti do të ketë zgjidhje parlamentare në Kosovë, duke shtuar se zgjidhja vetme për situatën aktuale në vend është ndalimi i Albin Kurtit.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është takuar me kryeministrin e Estonisë, Kaja Kallas, me të cilën ka diskutuar për situatën politike në Kosovë si dhe në rajon. Takimin e ka bërë të ditur Kurti përmes një shkrimi në rrjet social në Facebook. Tani në takim kryeministrin e Estonisë Kaja Kallas, gjatë kohës që përmbahen punimet e samitit të partnerit për qeverisje të hapur, biseduan për situatën politike në vend në rajon dhe kontributin që shteti ynë mund të japë si antar në OGP, ka shkruar Kurti. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në fjalim të rastit në samitin global të 8 Open Government Partnership ka theksuar se në Kosovë përpjekjet aleate ruse në këtë rast Serbia për të shtrembruar të vërtetën të kaluar dhe të tashmen janë të dukshme dhe po intensifikohen. Taulant Elshani ka folur në lidhje për armatimin e shumë që u kap nga policia Kosovës në Zveçan. Elshani potencoi se armatimi ka shkuar në veri me ndihmën e Serbisë. Organet e tjera të sigurisë kanë kapur një sasi të konsiderueshme të armëve, kjo nuk kupton një bashkëpunim fenomenal dhe bashkërendim i punës së institucioneve të sigurisë atje. Duhet ta kemi parasysh që me 14 shtator është takimi niveli të lartë, samitit dhe sigurisht Vučić që interesojnë situatat e tilla, ku mund të provokohet dhe mund të destabilizohet, u shpreh Elshani. Ai theksoi se kjo është vazhdimsi e politikës së Vučićit. Dy organizata që tashmë janë shpallur terroriste, Brigada Veriut dhe Mbrojtja Civile, organizata që veprojnë në Tuletën e Beogradit, dhe pandimin e Serbisë, pa logjistikën dhe pa programin politik të Serbisë, vështirë të mendohet se mund të kishin arritur në shtëpinë apo në lokacionin që janë gjetur. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një fjalim të rastit në samitin global të 8 të Open Government Partnership ka theksuar se në Kosovë përpjekjet e aleatëve rus, në këtë rast Serbia, për të shtrembruar të vërtetën, të kaluarën dhe të tashmen, janë të dukshme dhe po intensifikohen. I pari qeverisë akuzoi Serbinë se përmes dezinformimit dhe sjelljeve të tjera dashakeqe, në fushën kibernetike po ndikojnë në procesin normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova ka potencuar se Kurti është në një kohë të ndjeshme, kjo për shkak të procesit e dialogut, prandaj kërcënimet kibernetike të dezinformimit, si bullizmi në internet dhe format të tjera si këto janë veçanërisht të dëmshme në këtë fazë. Angazhimi i Kosovës për të marrë pjesë në këtë eveniment është shumë rëndësishme se asnjëherë më parë jemi të interesuar të mësojmë nga ju dhe me unë demokraci digjitale më të fuqishme për qytetarët tanë, ka theksuar Kurti. Kryeministri Albin Kurti në fjalimin e tij të mbajtur në Asamblenë e Estonisë tha se Kosova është e rrezikuar nga sulmet kibernetike të cilat sipas tij mund të vinë nga aleatët e Rusisë. Ai tha se në dritën e sulmeve kibernetike, digitalizimi bëhet edhe më rëndësishëm e sipas tij Kosova është e paisur me internetin në të gjithë territorin e saj dhe se kosovarët kanë mundësi të qasin se marketin ndërkombëtar. Ai shtoi se Kosova është e hapur që të mësojnë nga aleatët e saj për një demokraci sa më të fortë digjitale. Është një kënaqësi që të jemi në Estoni. Estonia është një histori suksesi e digitalizimit. Ajo ka lësuar jetën qytetarëve të saj përmes digitalizimit. Në dritën e sulmeve kibernetike, digitalizimi bëhet edhe më rëndësishëm me internetin që shtrihet në të gjithë territorin e Kosovës. Qytetarët tan kanë mundësi për marketin ndërkombëtar. Kryetari i Kuvendit Kosovës Glaus Konjusa deklaroi se është poshtë shkruarjes së zgjedhjeve, mirëpo sipas tij që kjo do bëhet në mënyrë kushtetuese. Ai u shpreh përkundër e përkran mbajtjen e zgjedhjeve përpas zgjedhjeve sipas tij. Do duhet që opozita të reflektojë duke prezantuar rezultatin. Nuk do të ishte keq mbajtja e zgjedhjeve, por mendoj se nuk do të ndodhë një skenar pas zgjedhjeve që është pastaj që në javën e parë. Opozita prapë kanë kërkuar zgjedhje. Atëherë nuk është në rregull diçka me vetë mënyrën e funksionimit të sistemit, sepse demokracitë e konsolidimit, demokracitë e pjekura, shtetet të cilat vetë kanë marrë një, kanë shumë provojë dhe të matur. Le të themi janë shtetet të maturuara, ato kur humbet opozita për shembull reflektojnë, u shpreh Konjufca. Sipas tij opozita nuk e ka parë rezultatin e zgjedhjeve si një përpjekje të popullit për ndryshim, por sipas tij këtë rezultat e ka interpretuar se majoranca e ka mashtruar popullin.
Pas protestave të vazhdueshme të opozitës serbe, pushteti në Serbi ka parlamentuar se shumë shpejt atje mund të mbahen zgjedhjet e reja. Kështu të paktën ka thënë kryeministra Serbisë Ana Brnabić, e cila deklaroi se zgjedhjet mund të vinë relativisht shpejt, pasi që ajo vlerëson se është më mirë që ato të vinë më herët se vonë. Në një intervistë për televizionin e afërt me pushtetin e Serbi, TV Prava, e para ekzekutivi serb theksoi se Partia Progresive Serbe SNS janë antare re se cilët është gjithmonë pro zgjedhjeve. Në SNS nuk ikim kurrë nga zgjedhjet, mendojmë se është gjithmonë mirë të kontrollohet vullneti elektoral dhe të shihet se çfarë duan qytetarët, potencoi Brnabić. Ai deklaroi se zgjedhjet është më mirë që të mbahen shpejt, por nuk specifikoi afatin kohor se kur mund të ndodhin.
Vendimin e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike për t'ia kaluar kompetencat Gazmend Bardhit, kryedemokratit Lulzim Bashë si kryetar të grupit të Partisë Demokratike, Meta e komentoi duke thënë se detyra kryesore e opozitës është përballja me regjimin. Në demokraci ju dini shumë mirë se është vota, është shumica, të cilat tregojnë gjithmonë legitimitetin kudo ku ka një diskutim, kështu që besoj se keni të qarta, por nuk është kjo një detyrë e imje. Për mua rëndësishme është unifikimi i opozitës dhe dhënia fund një herë për gjithmonë e çdo komunikimi me regjimin. Ndryshimet në kabinetin qeveritar, Meta i cilësoi si një qeverisje kalbur me themel korrupsioni skizofrenik. Hiq lenën, vër prenën, gjithnjë më rënd do të shkojë një qeverisje e kalbur në themelet e saj, edhe që bazohet vetëm në arrogancë, në shtypje, në përjashtim dhe në një korrupsion. I pyetur nëse do të ketë negociata bashkimi mes rrethëmelimit dhe Partisë Demokratike, Meta tha: "Opcioni në parlament është ai që e unifikon dhe bashkon opozitën. Kjo është çështje vullneti dhe nuk është çështje negociatash. Opozita i ka të gjitha mundësitë që të bëjë një opozitë shumë herë më të fuqishme deri tani." Ish krye negociatorja e Prishtinës në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Edita Tahiri, beson se Amerikanët nuk do t'a lejojnë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti të fshe përmbajtjen e dialogut me Serbinë, siç ka bërë deri më tani. Sipas saj, bashkimi i komunave serbe do të jetë temë qendrore në të ardhmen. Nga diskursi luftës, marrëveshjet panjohje, pranimi i asociacionit, autonomia për pakicën serbe, tensionet në veri dhe tani zbatimi i asociacionit do të jenë tema qendrore në dialogun në vazhdim. Amerikanët nuk do ta lejojnë Kurtin ta fshehë përmbajtjen e bisedës, siç ka bërë deri më tani, ka shkruar Tahiri në Facebook. Frederik Abrahams nga organizata ndërkombëtare Human Rights Watch, në cilësitë dëshmitar 22 në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit në dhomat e specializuar të Kosovës në Hag, ka thënë se ka pasur frikë të flitet për krimet e pretenduara të bëra nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Ai tha se raportet për këtë i kanë bërë më shumë me kolegët e tij, por se ato kishin thënë se janë përballur me njerëz që kanë shprehur frikë për të dhënë përgjigje. Ai më tej tha se fitoi këtë përshtypje në bazë të qindra intervistave të bëra, por se nuk preshte mundësinë se kishte njerëz që nuk donin të flisin për këtë, sepse në mendjen e tyre kauza ishte më e madhe. Po ashtu Abrahams ka thënë se ka dhënë dëshmirë disa çështje gjyqësore, si dhe punën e tyre ka paraqitur dhe para Kongresit Amerikan. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen me 14 shtator në Bruksel. E konfirmuar kjo nga kreu diplomacisë europiane Josep Borrell dhe i dërguar i tij për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. E këtë radh duket se ka shpresa për kthesë nga ana të dy liderëve, që kanë vazhduar të qëndrojnë me kokëforsi pozicioneve të tyre. Për këtë takim, analisti Dora Jetimeri ka zbuluar prapa skena të bujshme. Sipas tij, Kurti do të përpiqet të paraqesë në Bruksel iden si një marrëveshje gjithëpërfshirëse, me qendrënjohje reciproke do të duhet të arrihet gjatë vitit të ardhshëm, dhe se mbajtja e zgjedhjeve në veri do të përsaktojë dinamikën e dialogut. Kujtojmë se emisari Lajçak u kujdes të takojë në veçantim me Kurtin e Vučić javën që shkoi dhe të rikujtonte se të gjitha marrëveshjet e dialogut janë të vlefshme, duhen zbatuar plotësisht dhe pas varritje të mëtejshme. Por analisti gjykon se nuk pritet që takimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić të prodhojë diçka konkrete për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit. Palët do të vazhdojnë të mbajnë qëndrimet paraprake sot të ketë lëvizje përpara. Marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të jetë e zbatueshme vetëm nëse palët arrin një marrëveshje në mënyrë të pavarur, pas zgjidhje të gatshme të imponuara nga jashtë. Kështu ka thënë Ministria e Punëve të Jashtme e Federatës Ruse. Këto komente janë bërë përmes një postimi në rrjetin social X. Në një kohë kur vendet perëndimore kanë shtuar përpjekjet e tyre diplomatike për të gjetur një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre, situata në Kosovë duhet të zgjidhet në bazë të rezolutës 1244 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ne e kundërshtojmë idenë e ndryshimit të mandatit të misionit të OKB-s në rajon dhe mbrojmë ruajtjen e natyrës së rregullt të mbledhjeve të Këshillit Sigurimit të OKB-s për çështjen e Kosovës, thuhet në reagimin e Ministrisë së Jashtme të Rusisë.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas aksionit të policisë së Kosovës në Zveçan, ku ka mbastisur një depo armësh, teksa të pranishëm gjatë aksionit kanë qenë dhe pjesëtar të KFOR-it. Kurti ka thënë se armët kanë pasur destinacion të shpërndarshin të bandat e dhunshme në atë pjesë të Kosovës. Deklarata kryeministrit është dhënë përmes Twitterit, platformë që ka politikanët më shumë përdorur për komunikim në bashkësinë ndërkombëtare. U konfiskuan armët të tipit ushtarak si pushkë automatik, granata dore dhe eksploziv, ka shkruar Kurti. Muajve të fundit në veri ka pasur tensione, po që sipas bashkësisë ndërkombëtare akoma nuk ka deskalim të plotë të gjendjes, kurse qeveria e Kosovës thotë se në atë pjesë të vendit po shtrihet rendi dhe ligji. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj ka vlerësuar se paralajmërimi i presidentit francez Emmanuel Macron për rishikimin e vendimit për liberalizimin e vizave paraqet kërcënim serioz për Kosovën, duke shtuar se presidenta Vjos Osmani do të duhej të ishte më e kujdesshme në deklaratat e saj, teksa ishte shprehur se pezullimi i vizave do të vrasë dialogun me Serbisë dhe Kosovës. Kushtet për të arritur liberalizimin e vizave janë përmbushur para ardhjes së kësaj qeverie, ashtu si dhe marrëveshjet. Unë po ju lutem të gjithëve që çështjen e liberalizimit të vizave të mos e përfshin në pagun e dënimeve. Qytetarët e Kosovës kanë dëruar shumë. Megjithatë, kërcënimi është serioz, sepse nuk besoj se presidenti Macron flet vetëm në emër të tij, pasi është një nga liderët kryesor të Bashkimit Evropian, tha Radinaj. Ai po ashtu paralajmëroi se nëse liberalizimi i vizave do të pezullohej, do të ishte për një periudhë të pasaktuar dhe ka vlerësuar se Kosova mund të bëhet antare NATO-s për 2 vjet, nëse merr hapat e duhur. Gjithashtu Radina i theksoi se vetvendosje përdor të njëjtën luftë hibride si Rusia dhe Serbia, dhe sa jo u përpoj që me politikën e saj ta mbrojë Kosovën nga Amerika, BE-ja dhe UÇK-ja. Ai shprehu besimin se së shpejti do të ketë zgjedhje parlamentare në Kosovë, duke shtuar se zgjidhja vetme për situatën aktuale në vend është ndalimi i Albin Kurtit. Sipas Janus Bugaj, si njohës i shkëlqyri i Ballkanit, zbulimet e fundit tregojnë se agjensitë qeveritare serbe po rekrutojnë luftëtarë që do luftojnë krah Rusisë kundër Ukrainës. Sipas burimeve të inteligjencës franceze, fillimisht është rekrutuar një grup prej 500 mercenarë serb. Një njësi serbe po krijohet si pjesë e divizionit të 106 të gardës ajrore të Rusisë. Ndërsa luftëtarë të huaj nga shumë vende luftojnë për të mbrojtur Ukrainën nga imperializmi rus, përveç çeçenëve të Kadirovit, Serbia do të jetë e vetme që do të ketë njësi ushtarake kombëtare në Ukrainën e pushtuar që do të luftojë pro-imperializmit rus. Bugajski thotë se zyrtarët amerikanë me naivitet vazhdojnë të marrin me të mirë administratën e Vučić, e cila pretendon se shteti i pavarur i Kosovës është territori i vetë perandorak, ashtu si Rusia pretendon se Ukraina është trashëgimia e saj historike dhe kulturore. Një qasje tillë drishkurtër nga amerikanët nuk e largon Serbinë nga Rusia, por thjesht inkurajon Beogradin që të kërcënojë fqinjët e saj. Dje ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, ka bërë të ditur se policia ka zbuluar një sasi të madhe të armatimit në një shtëpi në Zveçan, e përdorur për grumbullimin dhe shpërndarjen e armatimit për grupet kriminale serbe, dhe se ai personalisht është kërcënuar me vdekje nga një organizatë serbe e quajtur Severna Brigada. Profesori Muhamet Kelmendi në një prononcim ka thënë se këto banda komandën e kanë rashk dhe veprojnë nëpër kisha e manastire serbe, ndërsa organizimin komandimin teren e kanë nga Ministri i Mbrojtjes i Serbisë nën kontrollin e Aleksandr Vučić. Sipas tij, kjo organizat kriminale me forca çetnike dhe nacionale raciste e terroriste serbe është përgatitur për aksione terroriste kryesisht në 4 komunat e veriut të Kosovës. Ata presin vetëm momentin e përshtatshëm për të vepruar, deklaroi Muhamet Kelmendi. Një ngjarje tragjike ndodhi mbrëmjen e së martës në portin e Pireut në Greqi. Sipas rojes bregdetare greke, një 36 vjeçar u shtyi dhunshëm nga një stormi dhe një marinar janies Blue Horizon që kryente linjën Pireania. Pak sekonda më vonë udhëtari që mbërriti me vonesëra në det do mbyt, menjëherë në vend ngjarje mbërriten ekipet e shpëtimit, por fatkeqësisht nuk u bë mundur shpëtimi i tij. Fillimisht stafi janies shoh ngjarjen, por çdo gjë u zbulua nga publikimi i një videoje të siguruar për një biznesi aty pranë ku duket qar ngjarja. Roja bregdetare ndaloi nisjen e anijes dhe menjëherë arrestoi kapitenin dhe të gjithë stafin e anijes, e cila ndodhi të ankoruar në portin e Pireut. Kompania anijes njoftoi se do ndërroj stafin dhe anija do të niset sapo të përfundoj deponimet e pasagjerëve që u bën dëshmitar të vrasjes së 36 vjeçarit, emri të cilit nuk bëhet publik për momentin.
Një punëtor bujqësor u vrarë dhe infrastruktura e grurit u dëmtua pasi dronet u rusë ulmuan një port të lumit Danub. Shefi i administratës ushtarake këtë rajonit Odesa tha se disa vendbanime u goditën në sulmin në rrethin Izmail. Rusia ka vënë në shënjestër vazhdimisht infrastrukturën e transportit Ukrainas, që kur tërhiqet nga marrëveshja drithërave të detit të Zinë Korrik. Rënja e marrëveshjes nxiti çmimet globale të ushqimeve dhe nxiti frikën se vendet më të varfëra të botës do të luftonin për të ushqyer popullsinë e tyre. Presidenti rus Vladimir Putin u takua me lidin e Turqisë Erdogan të hënë në mes të përpjekjeve për të rikthyer Moskën në marrëveshje kritike, por asnjë përparim i madh nuk erdhi nga takimi.